Fondacioni Ynë tashmë ka bërë një tradit në fushën e botimeve, duke u kujdesur që ta ruaj, ta kultivoj dhe ta përcjell tek breznit e reja mendimin politik, letrar e kulturor të Ibrahim Rugovës, duke e vlerësuar si një trashëgimi të jetë të vlefshme, bazike për një orë Kosovën e djeshme dhe për shërbyer prej saj për ndërtuar Kosovën e nesërme. Rrugëtimi i vështirë, por i kujdesshëm i presidentit Rugova, nuk është vetëm një rrëfim për të djeshmen e Kosovës, për historinë tonë, por më shumë, shtekdalje drejtë së nesërmës, një mundësi e mirë për të sotmen, për të kuptuar si eset me vedije nga ardhmja më pozitive e progresive. Ky libër na zbulon profilin e ti prej një intelektuali dhe adetari të madhë, na tregon se si nxënësi i Parisit të Francës, sillte në Prishtinë idetë pluraliste e demokratike, admironte kulturën autoktone dhe fliste me pozitivitet për të. Përmbledh intervistat e këtyre viteve siç u tha në harkun kohor 1969-2005, por që natyrshëm e bizatrojnë, siç edhe u tha, vitet 70-80 të shekullit kaluar, sepse ka qenë veprimtari intensive diturore e Rugovës e asaj kohë. Libri që kemi në dorë, Pushteti dhe intelektual, të strukturuar në 6 kapituj, për të dhënë një ide. Libri ka vlerën e vetë, sepse na paraqet intelektualin në përfaza të ndryshme, si lexues, studius e nismëtar të ideve letrare, kulturore e shoqërore. Për më tepër, përmes këtij libri, na dëshmohet edhe njëherë se Rugova ishte intelektual me formim të mirëfillt, i rryer në dijet letrare dhe me ndjeshmëri të thella humane. Dhe përmes tij mund të kuptojmë më mirë si u zhvillua poeti Rugova dhe u bë kritik e mendimtar i madh.